Pandere Nucrătoare, tânărul administrat prezent, coleg deputat, media de Ciudadat Republicës Kosovës. Marë parasysh se kolegë tjerë tashmë sharuan gjecjet e qeverive të kaluara që kanë rezultuar me një domosdoshmëri të reformave në sistemin e drejtësisë, unë do të ndalem pak në arsyeshmërinë dhe aspektet praktike të ndryshimeve që presim të arrijen nga nismat tashmë iniciativave të kësaj qeverie, nga jo që pam në strategjinë legislative. Fillimisht çështja e vettingut. Procesi vettingu natyrisht është proces shumë kompleks, lidhur me cilin duhet të kemi kujdes të shtuar, por kjo nevoj për kujdes të shtuar në asnjë formë nuk e minimizon domosdoshmërinë që sistemi ynë i drejtësisë tinë nështrohet këtij filtrimi, si mekanizëm qenësor për kthimin e besueshmërisë qytetare në panshmërinë dhe pavarësinë e institucioneve tona e në veçanti atij të prokurorisë dhe gjyqësisë. Tashmë kemi sqaruar tre kriteret kryesore që në fakt priten të merren parasysh në këtë proces: kriteri integritetit moral, kriteri profesional dhe justifikimi i pasurisë. E meta më e madhe vettingut para prak, ndër tjera, ka qenë neglizhenca e plot e zbatimit mirëfill të kriterit profesional. Ky kriter u zbatua vetëm formalisht e shumë shpesh përkthehej në një kriter kuantitativ që fliste për numrin e rasteve të përfunduara, pa asnjë analizë substanciale të cilësisë e madje ligjshmërisë së vendimeve të gjyqësisë e prokurorisë. Në fakt, kriteri profesional si i vetëm, për mendimin tim, ka hapësirë të filtrimit të shumë gjyqtarëve prokurorëve pa pasur madje nevojë që të kalohet në dy kritere tjera. Dhe në fakt, kjo, përveç se i shërben kthimit të besimit në këto institucione, i shërben pikrisht atyre gjyqtarëve prokurorëve të mirëfillt që së pari të shërben si standard i pritshmërisë se si duhet të shërbehet në këto institucione dhe së dyti të mos e marrin barën e jo profesionalizmit të kolegëve të tyre. Natyrshëm, po aq e rëndësishme sa nevoja për vetting, është ajo se kush do ta ndërmarrë e mbikëqyr këtë proces, sepse vlerësimi i profesionalizmit nuk mund të bëhet nga dikush që nuk është vetë mbi standardin që vlerëson e dëshiron ta instaloj, aq më pak dikush që nuk ka qenë vetë pjesëmarrës në praktikën gjyqësore e prokuroriale. Këto trupa duhet të shërbejë në krimin e dyshkallëshmërisë edhe në kuadër të vettingut, gjithmonë në përputhje me nenin 6 Konvendës Evropiane për Drejtat e Njeriut, dhe unë pres që Ministri Haziu t'i ketë parasysh edhe këto mundësi të problemeve. Hiq më pak se Gjykata Evropiane për Drejtat e Njeriut, në një rast që u parashtrua nga një ish-gjyqtare e Shqipërisë, nën pretendimin e shkeljes neni 8 të konventës për faktin se asaj në fakt ju ndalua në mënyrë të përhershme rihyrja në sistemin e drejtësisë, Gjykata konstatoi se ky sanksion në fakt që rodhi nga vettingu ishte në proporcion të plot me shkelje disiplinore dhe në proporcion të plot me garantimin e integritetit të kësaj detyre dhe besimit të publikut në sistemin e drejtësisë. Një lloj u konstatua se procedura e vettingut, ku përfshi edhe bartja e barës së provës nga trupa që ndërmenin vettingun tek personi që po kalonte në vetting, ishte në përputhje të plot me nenin 6.1 të konventës. Pra, ajo që e kuptojmë ne me këtë, është që detyra publike dhe integriteti detyrës publike e ka një standard që duhet të aplikohet, e që dhënë rrethana tona nuk mund të arrijet pa një vetëng të mirëfillt, dhe natyrisht që më shumë të kam mirëpritur këtë proces dhe këtë prioritizim nga kjo qeveri. Natyrisht që me vetëng nuk përfundon çdo gjë. Pas kësaj, do të na duhet një kontroll e rept dhe vlerësimet e gjyqtarëve të mos jenë vetëm formale. E këtu pres të luaj rol edhe aspekti i përgjegjësisë disiplinore të gjyqtarëve. Unë në fakt pash një nismë lidhur me disa ndryshime në projekt ligjin për plotësimin dhe ndryshimin për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve, por ajo që pres të shoh të shprehet më tepër është një interesim më i theksuar lidhur me sigurimin e transparencës në shqiptimin e masave disiplinore, sepse në parem, shqiptimi i tyre është dhe duhet të jetë pengesë për avancim. Dhe në fakt, praktika e deritanishme ka treguar që në Kosovë, për transparencën e këtyre proceseve është dashur të shkohet deri në ngritjen e padive pranë gjykatave në Kosovë, në mënyrë që të njëjta ta konfirmojnë interesin publik mbi transparencën e shqiptimeve të sanksioneve disiplinore për shkak të disa avancimeve të dyshimta. Në anën tjetër, e ka mirëpritur edhe kodin e procedurës penale si një nga prioritizimet tjera. Ky projekt kod, i cili ka qenë një domosdoshmëri tjetër e punës së institucioneve të drejtësisë në Kosovë. Me anë të kësaj, KPP do të garantojë drejtën e viktimave të veprës penale në ankesë atëherë kur prokurori e hudh kallëzimin penal. Deri tani, viktimat e krimit kanë qenë në mëshirën e plot të prokurorit, si a dëshiron apo jo ai të filloj hetimet,
apo të ngrisë akt akuzë, që shumë shpesh ka rezultuar me raste ku hetimet janë mbyllur pa as sqarimin më të vetëm nga prokuroria. Në anën tjetër, KPP po jep prokurorëve autorizime që ata lëshojnë masa të fsheta pa nevojë të shqyrtimit nga gjykata, natyrisht masa që janë më pak invazive në privatësi. Dhe konsideroj që kjo do t'i ndihmojë edhe prokurorëve të cilët shpesh janë ankuar në procedura burokratike që ata duhej ndjekur për të ndërmarrë veprime hetimore. Gjithashtu po që është prioritizuar ndryshimi projektlisit për drejtën ndërkombëtare private. Për fat të keq në sferën e drejtës ndërkombëtare private, gjykatat tona ende zbatojnë ligjin e ish Jugosllavis të vitit 1982. Ne kemi shumë qytetarë që jetojnë jashtë Kosovës, e cilët hyjnë në marrëdhënie juridiko-civile me shtetas tuaj, e këtu shembull mund të marrim edhe diçka thjesht apo komplekse, sikurse martesat. Dhe shumë shpesh këto palë kanë treguar që është shumë komplekse pastaj trajtimi këtyre rasteve kur vjen deri te ndonjë kontest eventual. Po në anën tjetër, shumë biznese kosovare në fakt ka nevojë të vazhdueshme të hyjnë marrëdhënie transaksione komerciale me biznese jashtë vendit, që të mundësojnë qoftë rritjen e kapaciteteve të tyre, por edhe ofrimin e shërbimeve nga Kosova për jashtë vendit, që krijon mundësi të jashtëzakonshme punësimi në Kosovë. Puna e këtyre bizneseve me këtë kornizë legjislative është vështirësuar dukshëm, me qenë se pa klauzola të përditësuara të këtij ligji, është dashur shumë shpesh që të kontraktohen klauzola për arbitraje e ligje ndërkombëtare, edhe atëherë kur një analizë konfliktit ligjeve përfundimisht do ta bënte të zbatueshëm legjislacionin vendor. Pra, këto çështje kanë pasur nevojë të kahmatshme të fuqizimit, por që pavarësisht iniciativave të shumta e grupeve punuese, e ekspertëve të mirëfill të ngarkuar, nuk ka ardhur përfundimisht të prioritizohen mjaftueshëm atë sa të votohen në këtë kuvend. Dhe për fund e kam edhe një kërkesë shtesë, që si kuvend duhet të ngrisim çështja aspektin e digitalizimit të gjykatave. Është përfolur një kohë shumë të gjatë se digitalizimi ka filluar, por ne nuk po e shohim materializimin e kësaj çështje. Atëherë duhet ta identifikojmë problematikën. Në qoftë se problematika ka të bëjë me buxhet, atëherë konsideroj që si kuvend duhet të parashikojmë në buxhet mjete për digitalizimin e gjykatave, në mënyrë që asgjë më shumë e më pak se të bëhet incizimi me video i seancave gjyqësore, në mënyrë që të rriste jo vetëm përgjegjësinë e gjyqtarëve, por edhe efikasitetin e procedurës. Dhe konsideroj që kjo do të ishte në interesin tonë edhe për faktin që në qoftë se hym në procedurat të vettingut dhe hym në disa aspekte të cilat mund ta rrisin edhe riskun e zvoglimit të përkohshëm të gjyqtarëve, së paku ne fillimisht të ndërmarrim hapa të mjaftueshëm që atyre ti mundsohet një materializim apo një procedim më efikas i seancave gjyqësore në mënyrë që të mbulohet çfarëdo mangësie përkohshme. Faleminderit për vëmendjen.